Në një intervistë për BBC, ministri jashtëm Ditmir Bushati flet për incidentin në Beograd, e cila do të pasohet nga vizita e kryeministrit Edi Rama atje si dhe perspektiva europiane e Shqipërisë. Bushati thekson se nga e gjithë ky incident i politizuar si dhe i mediatizuar së tepërmi, e vetmja që doli fituese ishte UEFA, e cila mori 200.000 euro nga ekipet e dy vendeve. Only UEFA got 200,000 euro out of this dispute between the national teams. Si qeveri kemi dënuar provokimet, dhunën dhe ngjarjet që shoqëruan ndeshjen e futbollit para, gjatë dhe pasaj. Ato ishin ngjarje shumë të pakëndshme dhe ne u kemi bërë gjithashtu thirrje autoriteteve serbe të bëjnë të njëjtën gjë. Do të thoja se vetëm UEFA mori 200.000 euro nga kjo marrëveshje ndërmjet ekipeve tona kombëtare. Pra, në një mënyrë ose në një tjetër, ky mesazh është një mësim i mirë për të dyja vendet, që ata të punojnë së bashku për të zvogëluar dallimet, për projekte konkrete dhe për të avancuar në rrugën e integrimit drejt bashkimit evropian. Bushati shprehu edhe një herë qëndrimin se kryeministri Edi Rama do të vijojë me agjendën e tij rajonale kur përfshihet edhe vizita në 10 nëntor. Një tjetër temë që preku gazetari britanik Matthew Amoriwala ishte dhe lëvizja e lirë në vendet e Unionit, ku shpesh pyetjet e tij qëndronin larg principeve dhe agjendës mbi të cilat është krijuar bashkimi evropian. About this whole discussion, this row about the freedom of movement with what the UK Prime Minister David Cameron has been talking about. Në qoftë se pranohen disa nga vendet e varfëra në Europë, kjo do të krijonte një efekt të pashmangshëm, ku shumë njerëz do të shkonin nga vendet e varfëra në vendet e pasura. A nuk është e pashmangshme? Unë mendoj se nuk ka pikpyetje nëse Shqipëria apo Ballkani do t'i bashkohet bashkimit evropian. Ka vetëm një pyetje që lidhet me faktin se kur do të ndodhë. Kjo është shumë e rëndësishme. Some of the poorer countries in Europe, all you do is create a pull factor and it is inevitable. Nëse keni parë ngjarjet e ditëve të fundit në lidhje me tërë këtë diskutim për lëvizjen e lirë dhe ato të kryeministrit britanik Cameron ka folur, nëse ju do t'i bashkoheni bashkimit evropian në vitin 2020, do të jeni në gjendje të pranoni çdo kufizim me lëvizjen e lirë? Unë mendoj se duhet të shohim zgjerimin edhe përmes lenteve gjeopolitike, sepse 25 vite më parë muri i Berlinit ra dhe nuk duhet të ndërtojmë një mur tjetër në Europë, sidomos në ditët e sotme kur Ballkani dhe Europa po përballen me sfida gjeopolitike, veçanërisht me një kërcënim që vjen nga lindja dhe jugu. Britania e Madhe mbetet i vetmi shteti në Europë që kërkon të vendosë kushte ndaj Bashkimit Evropian si për lëvizjen e lirë ashtu edhe për sistemin ekonomik të Unionit.